shkolla fillore Hasan Prishtina në Prishtinë, posedon gjithsej me 2259 nxënës. Nëse morëm mesatarin e këtyre nxënësve në përklasa, është mesatarja nxënësve deri me 32 nxënës. Tash mundemi të kemi edhe nxënës me më ma shumë numër nxënësve në përklasa, por kemi në disa momente që është numri më i vogël se 32. Por mesatarja e klasave në shkollë është 32 nxënës në përklasa. Numri më i madh që posedon brenda një klase është 43 nxënës. Që faktikisht ndoshta edhe kjo nuk është me drejt, por megjithatë me kërkesën e prindërve që ka qenë pa mundur të bindën se është numri shumë i madh, ajo klasa është klasa e tretë tash faktikisht, megjithatë a kemi 43 nxënës për momentin atë klasë. Është një shkollë mjaft e suksesshme, domethënë se është numri i madh, por në anën tjetër, mbi atë klasin tjetër që cekam më herët, është edhe një lodhje faktikisht se nuk është edhe lehtë menaxhuni shkollë me 2259 nxënës. Por ndoshta dëshira e madhe vullneti bashkëpunimi me prind, bashkëpunimi me mësimdhënës, gjithë me këshillin e drejtues shkollës, këshillin e prindve kemi ardhur që faktikisht jemi jashtëzakonisht suksesshëm.